që është mirë me javën e veshin shumë. Mos mendoni që zoti Kurti ka dertin për partitë opozitare, ka dertin me me të pushtet më gjatë. Tingëllon pak si totalitare. Nuk nisem një konstatim timin tash për tarmën e partisë time nga që ka thot zoti Kurti fare. Për para kemi qenë në opozit, po kemi qenë të përfshirë në procese. Jemi në një farë situate pak më ndryshe tash, tingëllon pak si totalitare. Po menoj që nuk është mirë me javën e veshin shumë. Edhe mos menoni që zoti Kurti ka dertin për partitë opozitare, ka dertin me me të pushtet më gjatë. Edhe menoj që nuk nisem një konstatim timin tash për tarmën e partisë time nga që ka thot zoti Kurti fare. Partia Demokratike shansat i ka shumë fish më të mëdha në të armën se sa që i kishte më herët. Edhe besoj që edhe sfidat do të jenë më të vogla se që kanë qenë më herët. Si thush, po e rigjem pozicionin tonë edhe duke qenë në opozit. Ne për para kemi qenë në opozit, po kemi qenë të përfshirë në procese. Jemi në një farë situate pak më ndryshe tash, jemi në opozit, nuk do me thënë që do duhet të ishim të përfshirë në procese, sepse opozita është opozit, duhet përgatitet për raundin tjetër, për ofertën tjetër. Ose janë disa procese... Kjo, zoti Pajaziti, a i për i mirë të qenit, Partia Demokratike të Kosovë të qenit në opozit, për të reformatuar vetën, për të gjetur gabimet dhe për të përmirësuar ato, e për të rikonsoliduar edhe me leadershipin e ri? Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Edhe kjo prandaj është edhe ai sharmi, ajo e mira e demokracisë. Për të rikonsoliduar, rimar vetën, rirenditur vetën. Por ajo që dëshiroj të them është që ka diçka në këtë proces, që është një vazhdimësi. Kjo vazhdimësi nuk lidhet edhe krejt me këtë demokracinë tonë normale. Pra ne kemi probleme serioze të konsolidimit të më të tjeshëm tonë për shkak të raporteve me Serbinë. Dhe nuk ka ndodhur dhe më tash që të ketë një farë njëre divergjenca kashtë mëdha mbrenda nesh përsa i përket dialogut ose qështjeve për cilat do të duhet të ishim të gjithë bashkë. Dhe ne kishim shprehur ga dishmërin, të ishim pjesë e mështetit, jo vetëm pjesë e mështetit, po edhe procesit, dhe po duhet them që në këtë fazë, jo vetëm që jemi kështu në opozit, po jemi fare jashtë këti procesi që do të duhej, përvoja e jo vetëm partijës demokratike, po edhe përvoja e partive tjera, do të ishte mirë të ishte brenda, dhe konsumuar nga leadershipi aktual.